Do të shkojmë me kolegun Abdyl Vehap e Jupi, koleg nga TRT-ja në Turqi, do të flasim se i përket takimit të ardhshëm me Erdoganit, presidentin e Turqisë dhe kryeministrit grek Mitsotakis në New York, por dhe takimin e djeshëm të dy krye diplomatëve nga Athina dhe nga Ankaraja. Zotë Jupi, ju përshëndes. Përshëndetje dhe faleminderit që më përftesën. Fillimi i ri, thanë të dy krye diplomatët që u takuan në Ankara, sa guxim do të kenë palët në gjykimin tuaj që ta tejkalojnë të shkuarën? Mendoj që është kryer një momentum shumë i rëndësishëm në këtë drejtim. Pikë së pari, Erdoganin ishte tërmeti në Turqi i shkurtit, por edhe rizgjedhja e presidentit Erdogan në Turqi, por edhe njëta vazhdon për Greqinë, dëmonën zjarret, aksidenti i trenit, por edhe rizgjedhja e kryeministrit Mitsotakis ka dhe një impuls në këtë drejtim, për shkak se që të dhja shtetet janë të vedishme tashmë, se vetëm paqja dhe vetëm zhvillimi ekonomik dhe bashkëpunimi, koordinimi i brenda NATO-s dhe si fqinë pikëspari, donën ka harmoni dhe progres për të dyja vendet dhe kundër ta nuk i shërben asë një respal dhe asë palës tjetër. Dhe në këtë drejtim, donën elementet që potencjava më herët janë në këtë drejtim. Zoti Jupi, çfarë ndodh me zonat ekskluzive ekonomike, ishujt që janë grek pranë Turqisë, por gjithashtu edhe me shtyrjen në ujrat ndërkombëtare që pretendon Greqia, shtyrja 10 apo 12 milje? Mendoj kjo çështje që është peng, do vazhdoj. Situatën, raportet turko-greke duhet parë në këtë aspekt që këto tensione, këto mos marveshje pranë mes dhe veçanisht në Egje, do të vazhdojnë, por raportet duhet të jenë, dhe mendoj që të dyja shtetet kanë ardhur në këtë përfundim, që raportet do vazhdojnë të jenë normale, do vazhdojnë që të këtë koordinim dhe kooperim në shumë aspekte, në turizëm, në aspektin ekonomik, në aspektin e sigurisë, duke mos u pajtuar, pra, apo duke i lanë kohës, do vazhdojnë çështjet e shumë dinamike, pra, të mesdhe dhe të Egjiot, pra, është një dinamik dhe një raport shumë kompleks dhe shumë interesant, por që të dyja duke se për tani të paktën në afat shkurt dhe afat mesëm, kjo është qëndrimi mbi cilën do fillon rihapja dhe rindërtimi i raporteve dëvanën mes të dyja vendeve, dëvanën nuk pritët që të ketë në një zgjidhje shpejtë dhe konkrete në periudën e afat shkurt, në këtë drejtim, për shkak se janë çështje shumë të thella historike, shumë të rëndësishme geostrategjike për të dyja vendet dhe sigurisht kërkon kohë, kërkon investim shumë i madh i kapaciteteve diplomatike dhe politike, por edhe përgatitje të dy popujve, në raport me arritjen e një farë kompromisi të tillë, për nuk duket në horizont kjo, por thash që këto raportet dhe vazhdojnë të jenë peng, po nga në tjetër duke që është një fillim i ri, që me sigurit që dhe vazhdojnë që të dhja vendet, të dhja popuj që jetojnë në paqë, që jetojnë në harmoni, duke mos të pajtuar rreth këtyre çështjeve të mesdhjetë dhe detit të Egjiut. Zotë Jupi, tema e Kiprës është gjithashtu në tavolinë, ka interes Ankaraja që të avancojë në bisedime? Sigurisht, Kipra ka qenë peng çdo herë, anëm, por tani më vonë pas vitit 2004 që ishte çështja e refuzoi me Greqia çështjen e anan, anëm, dhe sugjerimin e tij që për një Kipër të bashkuar dhe së bashku të integron në Bashkimin Evropian, pra refuzimi nga ana e Greqisë një propozim i tillë ishte ndryshimi i lojës për aty dhe tani më Kipra është shtet në vetë dhe konsideruar më anëm Turqia dhe Turqia ka filluar vetëm se çështjen e procesit të njohjes ndërkombëtare të Kiprës, duan të punë mi patëm Rusia ka hapë një dhe linjë ajrore nga Moska për në pjesën Kiprës turke, dhe kjo pritët bashdo edhe me Azerbejxanin dhe vendet tjera, dhe aleatë Turqia që i ka latët më të afër të saj, dhe ju bënë thirrje që të njohin të, dhe besoj që kjo do vazhdojnë të jetë një nga çështjet ku të dyja vendet nuk do kenë marrëveshje, por që
sigurisht që çdo potencial edhe më herët, më në çështje Kipro do vazhdon ngel penk siç është çështja e Egjiut dhe Mesdheut në këtë drejtim, por që është një realitet i ri, domethënë në Kipro dhe kemi dy Kipro tani, dy shtete, cilat sigurisht që nuk pritet edhe për të që të ketë zgjidhjet afat shkurtë dhe afat mërsme. Pra, kemi një qasje, në dy qasje të ndryshme nga të dyja vendet, dhe që, sigurisht që kjo duhet kemi parasysh interesin geostrategik të Qipros që ka veçanërisht hidrokarburët dhe rezervat e mëdha të gazit që gjenden rreth tyre, dhe kjo edhe më tepër e komplekson situatën mes e Qipros, dhe mes dhe në përgjithësi. E qartë, zotë Jubi, është njoftuar takim mes presidentit Erdogan dhe kryeministrit Mitsotakis në shtator në New York, në marginat e organizatës asambles së OKB-s. Çfarë pritet nga ky takim dhe çfarë do të bisedohet? Po pritet ajo që u tha gjithë, mes dy ministrave të mundëve të jashtëm, besoj që është e njëjta mesazh do vazhdon, domethënë që ne jemi fqinë që dy vendet të rrisin bashkëpunimin ekonomik, të rrisin paqen në Egji dhe Mesdhe, ku që të dyja vendet kanë prurje të mëdha nga turizmi, domethënë të dyja kanë pasur një turizëm të jashtëzakonisht suksesshëm në veror, dhe paqja të vazhdon të jetë kryefjala e mes dy vendeve, pavarësisht domethënën mos pajtimeve që përmendëm më herët, dhe mendoj që kjo është e linja që veçanërisht aspekti ekonomik mes dy vendeve, dhe veçanërisht duke pasur parasysh situatën e sigurisë zonën europiane në kontekstin e luftës Rusi-Ukrainë, dhe në këtë drejtim do të mund ketë edhe një koordinim më të madh mes dy vendeve. E qartë, zotë Jubi, unë ju falenderoj, ju përshëndes. Faleminderit, gjithashtu.